Ndjekëm materialin e tani o shkuat të ndalimi tek intervista e parë në studio, si që përmendëm edhe në fillim të emisionit, do flasim me psikologen Antigona Qena Sejdio, e do flasim për një tem shumë të ndishme, edhe një dukuri shumë të përhapur, fatkesisht kove të fundit, që është pikrish dhuna seksuale në familje. Antigonën vetë se kemi studio, edhe po i themi mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, vajza, mirë mëngjes, shikuesve të të shtatit. Knaci kemi gjithmonë në studio. Knacia imja. Atër se që përmendi dhe Vjosa dhuna seksuale familje si një dukuri në rritje, mundësh paka shumë nga të regu cilë të janë shkaktarët kryesor të dhunës familje? Po flasim për një temë që në fakt ndodhë edhe në botë, por kove të fundit, si kur kemi një rritje statistikave edhe në botë edhe në Kosovë, si duket problemet psikologjike me cilat përballen njerëzit në botë, po vazhdojmë me u rritë dhe krahas rritjes tyre problemeve, për shfaqen e këto sjellit që janë sjellit devijante, që është dhuna seksuale. Dhuna seksuale në familje, tashmë është një tem tjetër që është akoma më e ndishme, sepse po flasim për njerëz që jetojnë në të njëjtin ambient, një ambient që i dashur me qenë i sigurt, mbështetës, që ofron dashuri për krahje, e në fakt, kjo ambient po e bën pikrisht të kundërtën dhe po traumatizon antarët e familjes ti dhe po bën që familja të jetë një vend i pasigurt. Kjo është shumë e rëndë për shkak se njerëzit të cilët përjetojnë këtë dhunë, imagjino kur folen e sigurisë të ngrohtësisë, e kanë diçka që është e dhënshme për ta, qoftë në aspektin fizik, qoftë në atë psikologjik. Shaktarët e dhunës kryesisht janë problemet psikologjike me cilat po ballafaqohen njerëzit sot, dhe këto probleme nuk po trajtohen, pastaj tek ne janë problematika tjera që vinë bashkë me këto, si për shembull mos raportimi i rasteve, frika që kanë edhe antarët e tjerë të familjes, sepse persona dhunues shpesh kanë një rol të të fuqishmit në familje dhe shantazhues. Këto raste, nëse ata tentojnë me i folë me dikë, shantazhojnë në format të ndryshme dhe personi nuk arrin, imagjino, fillimisht ka me u ballafaqu me traumën që përjeton, pastaj ballafaqohet me faktorët social cilët nuk e mbështesin, duke fillu për i familjes dhe me frikën që a i ka për me raportu rastin, sepse shpesh edhe përkroja institucionale, fatkesisht më duhet me thonë këto është shumë e vogël, si institucione nuk kemi shumë mbështetje për këto raste. Po, përmende denoncimet dhe paraqitja e rastit në fjalë në organet kompetente, dijeve se kemi pas një rast të tillë në Vrell të Istogut, ku është paraqit një rast i tillë, kështu që për më shumë do shtaj këshin ndjek materialin vazhdim dhe pas kthehemi prapë në studio. Kështu e pam edhe materialin i cili është vetëm një nga rastet të shumta të denoncimit, pam se viktima ndon tek pas një viti, faktikisht është paraqit rasti, ndërkohë gjatë kësaj kohe mundemi me vrejt për shambull pasoja tek viktima ose mundemi me vrejt që një ndoshta mi ofru ndim dikush. Natyrisht, se cili mundet me vrejt sjelljen e personit që ka qenë i dhunum në këtë formë, duke fillu për problemeve që ata shfaqen me gjumin, mbyllën e vetë vete, probleme me ushimin, vështërsit në raportet tjera me familjarët, me pjesën tjetër shoqënisë, dhe më thonë, sjellja e këtyre personave është letë e dalushme, që diçka nuk po shkon mirë, natyrisht thjesht prej sjelljes nuk mundem me dallu çka i ka ndodhur, po që me personin diçka po ndodh dhe nuk është mirë gjendja psikologjike, pa tjetër për shkak se po ballafaqohemi me një akt dhunës shumë të rëndë. Fatkeqësia e rasteve është mos raportimi, në fakt, sepse kemi një stigmatizim në shoqëni për këto raste dhe nëse dikujt në familjen tonë i ndodhet diçka të tillë, ne mundësisht do të tentojmë ta mbajmë sa më mbyllur hermetikisht atë çështjet, mos ta bëjmë publike dhe ta mbajmë vetëm për vete, për ata pak anëtarë ndoshta të familjes që e dinë, në mënyrë që mos të për shkak se jemi popull i vogël, jemi njerëz që njohim njëri tjetrin shumë dhe stigmatizohemi nëse dikush ka përjetuar diçka të tillë, paragjykohemi shumë dhe personit mundet me ju damtuar edhe jeta personale, jeta sociale pastaj, duke tentuar që personin me mbajt
situatën me mbajtëm shef, ne mendojmë që po kujdesemi për personin që ka përjetu dhun, duke tentu që ai me përbi, po them kushtimisht emocionalisht gjithë atë që parë po përjetan, dhe të duket sa ma natyrshëm, sa ma normal para njerëzve, si kurse nuk ka ndodhë asgjë dhe personit tentohet ta vazhdoj jetën në këtë formë, duke përbi atë gjendjen dhe duke i harru, duke i fshi atë kujtimet cilat i ka për shkak të përjetimit. A është e mundur kjo? Jo, pa tjetër që asese nuk është e mundur, personi gjatë gjithë jetës do të akujtoj si ngjarje dhe do tjetë i traumatizuar sa herë që a i mundet me rikujtu, se gjithë detaj mundet me i siel në kujtes aktin e traumës dhe sulmet e panikut angti do të akaploj në gjithë moment personin, pastaj kemi raste kur personi thjesht mundet me shfaq sielit tila si alivanosje, për shkak se askush në familje se ka kuptu dhe për shambull tentohet me martu, që me mbulu gjithë shka, janë thjesht karakteristika që është njës tonë kulturore këto, tradicionale, që ende vazhdojmë edhe sët me i pa në familjet ose në raset këndodhe në shëshnin tonë. Që që kjo është fatkesia, ne duhet të vedisojmë si shëshni, që këto raset duhet të raportohen, dhuna edhe mund të nëndodhë se cilet, rrëth 70% e akteve dhune seksuale, statistikisht, mendohet që ndodhin nga antarë të familjes, antarë më gjerë të familjes, komshi, në shkolla, dhe më thonë njerës që janë për rrëth jetës sociale të individit. Dhe 30% janë njerës që ne nuk i njohem dhe që ndoshta i kemi taku për herë të parë. Kështu që reziku për me taku një dhunus të tjilë, një pedofil, nëse po flasim për të mitur, është gjithmonë aty, por ne duhet jemi ofër fëmijëve tanë, jemi prindrit e kanë këtë obligim dhe duhet ta mbrojmë me çdo kush në çdo formë, këta persona duhet pa tjetër të lajmërohen dhe me këtë formë, përveç që mbrohet viktima në mënyrë institucionale, duke fillu për institucionit familjes, pastaj institucioneve tjera, si që janë policia, gjykatat, mbrohen edhe shumë njerës të tjerë potencial që munden me u reziku për këtyre personave. Kështu që raportimi është forma ma e mirë për me parandalu edhe me mbrojt viktimën dhe viktimat potencialin në të ardhmen. Në materiale pam edhe deklaratën e nënës së viktimës, e cila foli, që shë komentani pak a shumë deklaratën e nënës? Në fakt, do doja të flisja në aspekt të përgjithshëm për situatën, më shumë se sa konkretisht për raset, por është tipike ajo që thash para gjykimit dhe dëshira me mbrojt fëmijën prej fjalëve të tjerëve, prej rrethit dhe jo për atë që ka me të vërtet viktima ka nevojë. Do të thonë, ne i ofrojmë një lloj ndihme, por jo që ka viktima ka nevojë. Këtë rast duke ndaluar prej shkollës dhe duke mbajtur të izoluar në shtëpi, ne kemi bërë një mbytje tjetër, një dhunim tjetër të personit dhe është për mu lavdru, nëse më i me qujtë ashtu, puna ekipit e gjykatave që pas kanë vendosë që gjithse si vajza me shku shkollë, me marë trajtimi psikologjik dhe kjo është ajo që ka ne mundi me ofru asaj. Ajo duhet me marë ndim psikologjike, me te kalu situatën në përçka ka kalu dhe pas taj duke i marë forca që ajo me fillu jetën e saj njërë të lirë natyrshme, sepse asese nuk është faj saj për krejt atë që ka i ka ndodhë. Nuk duhet me arru që incestet ndodhin në familje, ndodhin edhe brenda për shambull vlezërve dhe motrave, ka raste kur kemi që janë prej rasteve matrona të dhunimeve, rastet kur prindi e dhunon fëmijën e vetë, zakonisht të ndodhin në ndikimin alkoholit dhe drogave të ndryshme, por që janë raste që egzistojnë, dhe kjo është pjesa ma e dhemshme kur personi ndodhet në një situatë shumë të vështirë, e shpesh është ajo ndjenja fajet nëse raportoj për shambu prindin, si kur unë kam faj për krejt atë që ka ndodhe, tash po du me Qumburg edhe babën nëse nanën, që janë matralla për nanës, për natërish për babës. Do ndalim pak edhe tek trajtimi psikologjek e përmendet, është procedur e vështirë? Në fakt, traumat, trajtimi traumave kërkon një ndjeshmëri shumë të madhe terapeutike. Trajtimi shkon shumë njërë graduale
dhe varsisht prej viktimës, varsisht prej personalitetit, varsisht prej asaj që ajo ka përjetu dhe prej mënyrët që ajo e ka përjetu, duhet jemi shumë të kujdesshëm, të jemi aty për viktimën dhe të trajtojmë gradualisht. Natyrisht traumat janë problemet matrona psikologjike dhe kërkojnë shpesh edhe ku. Për trajtim, ku po flasim për pasoja psikologjike që janë afat shkurta dhe po flasim për pasoja psikologjike që janë afat gjata, traumat hyn të këto pasojat afat gjata, sepse nëse nuk trajtohet rëndësisht viktima pas 10 vitesh mundet me përjetu një gjendje sulmit panikut dhe një gjendje tongë të mëshëm probleme me pagjumësin, dhe më thënë përshkak se një situatë e ka nga të smu kujtesën e saj dhe ka rikëthy krejt atë që farë ka ndodhë. Dhe më thënë, nuk mundet me u përbi aje që ka ndodhë, nuk mundet me u harru aje që ka ndodhë, duke tentu me më shefe dhe mësë me bo publike. Ajo duhet me u trajtu, sepse vështirë harrohet, por procesohet dhe personi arrin me gjithë forca për me t'i kalu, arrin me gjithë mendime caktume për me përballu situatën dhe me undje jo në faj, me undje e forë që ajo që ka ndodhë asaj mundet me ndodhë se cilë dhe jeta duhet me u vazhdu tutje. Por kjo pandime psikologjike është vështirë e arritshme. Në fakt, edhe për viktimën, edhe për familjen, janë raste të rënda që me të kalu së bashku, por keni pas shumë raste, ju personalisht, dhunën seksuale në familje, që kanë ardhme u trajtu psikologjikisht? Tash kjo shumë edhe pak, nuk e di, ato që janë mjaftushme, sepse po flasim për diçka shumë tron, kemi raste, do shta jo çdo ditë, natyrisht, fatmirësisht, por kemi, do të thosha shpesh, raste të tilla, kur persona, për shambull, si familjar të ngusht, për shambull, prindi ka tentu me dhunu seksualisht vajzën, kemi raste kur persona, për shambull, a gjallar ose djem të agjës kanë tentu me nga cëmu seksualisht viktimin ose kanë dhunu. Kjo përshkak se ndoshta në familje, për shambull, nëse përflasin për prindin, zakonisht janë prind që janë të përfshirë në akte të tila si droga, lojrat e fatit dhe drogat e ndryshme, alkoholi, kurse përflasin shpesh edhe për familje cilat fatkesisht, tash na duhet me trajtu edhe në aspektin social këtë punë, kemi raste kur njëri për prindve, për shambull, ka qenë jashtë vendit me vite duke punu dhe kalon fëmit dhe bashkëshortën në kujdesin e vllaut dhe familjarve të tjerë dhe këto raste ka ndodhë shumë shpesh, janë kesh trajtu vajzat në atë familje përshkak se nuk kam pas një përkroje që është baba atë në shpe. Kështu që ka rastet natyrave të ndryshme që shpesh aspekti kulturor që është tipik ndoshta për Kosovën ka qenë i indikume dhe i përfshin në situata. Ndoshta për fund, Antigona, një këshill për gjitha familjet që edhe, ndoshta edhe kanë përjetu dhunën në familje, nuk kanë dalë publikisht në fund, nuk kanë raportu të kërganet, për fund një këshill për gjitha da. Raportimi mbetet forma ma e mire para ndalimit, trajtimi i viktimës është forma ma e mire për me te kalu krejta të që ka ndohë, dhe viktima me u këthy jetës e saj, me marë vetën, me u këthy njetën e saj normale. Në mos raportimi, ndikon që ne të rrisim numrin që gjasat për me ndohë prapë prej personave të tilë janë rritje, sepse dhënu si nuk është dhënu, dhe nuk është aty ku duhet me qenë. Gjithashtu, mos përkraja e familjes dhe shtypja e saj që ka ndohë, mshefja e saj që ka ndohë, ndikon që viktima të ketë probleme me probleme të randa psikologjike, për flasim për depresion, e ndoshta shpesh fatkeqësisht të rase mund me përfundu edhe me matë keqen duke bo suicid ose vetvrasje. Ok, ajo që farë më interesoj me ditë falje në fund, është se a ka mbu mjaftushëm institucionet përkajse, për ndoshta edhe organizatat të ndryshme në vedisim edhe në luft këndër dhunës seksuale në familja, po... Në fakt, ka shumë hapsirë për me u bo. Ajo që kam pa është kove të fundit, kur këto raste janë në raportu në media, kam pas një efekt pozitiv që edhe organet e drejtësisë
me marë pak ma seriosisht rastet e tila, dhe më thonë, duke fillu prej policisë, gjykatave, sepse është një presion mediatik që bëhet në bita dhe rasti mirët ma seriosisht, kjo është ajo rezultati i raportimeve. Dhe ajo forca, reagimet e shoqërisë. Patjetër, reagimet e shoqërisë, protestat që organizuan kove të fundit, pikrisht për mbrojtjen e viktimave dhunës seksuale, dhe më thonë, si shoqëri kemi nevojë me u vedisu për, për këto problematika dhe me reagu, me mësu, me reagu ndaj këtyre problematikave dhe jo me hesht. Mos harojmë me cek që zhëqnit në tonë tradicionalisht këtu raste ka ndodhë, për shkak se seksualiteti ka qenë një tem tabu dhe njerëzit që kanë pas nevoja, nuk duhet me arru që këto janë nevoja seksuale, cilat me moshën duhet me u përmbush dhe personat kanë të drejt me pas një partner njëtën e tyne. Por duke qenë tem tabu që ti duhesh me prit, ndoshta derisa të jesh i martu me, në forma tradicionale me pas një partnere, ato ndjenja nuk kanë mujt me ndrydh shpesh edhe ka ndodhi inciste brenda për brenda familjes, janë shkarku këto emocione që janë biologjike, që janë të lindura fiziologjike, por që ne kemi kapacitetin intelektual me organizu, me dit, me kanë duhet, me pas një marrëdhënie intime, me kanë nuk duhet me pas, e jo thjesht të bëjmë si tem tabu, të mos flasim dhe të ndrydhim ndjenjat. Ndrydhja ndjenja është shpesh vjen deri te pasojat të tilla që pastaj kur shpërthejnë ato, nuk zgjidhin formë dhe nuk përdoret më logjika e shëndosh. Antigona, faleminderit shumë, gjithmonë kënaqësi me pas studion. Shumë faleminderit juve, kënaqësi për mua. Faleminderit shumë.